Mos lejo të të hikin ditët i mërzitëm. Pse e shkatrojsh jetën tënde? Pse mërzitesh? Pse e prishish jetën tënde? I dashuri xhemat, mundohu që në jetë të jesh prej njerëzve që janë të suksesshëm. E cili është suksesi më i madh në dunja? Kjo mësim jetësor. S'duhet me qenë mendja në këtë moment diku tjetër. Një herë në javë, një xhuma e kemi. Dhe ky mësim jetësor të vlen më shumë se shpia që e ke milionëshe në shpi. Të vlen më shumë se çdo gjë e cila të rrethon. Mbaje mend mirë këtë. Se suksesi më i madh që mund të arrish në jetën tënde, që është në dorën tënde dhe mund ta bësh këtë dhe shumë e lehtë, është që të jesh rob i Zotit tënd. Kjo është suksesi më i madh. Dhe të jesh i kënaqur me atë çka Allahu xhelleshanuhu ka caktu. Raditu billahi rabben. Pas çdo fatkeqësie që të të bie, ti mos harro prej goje.